Në fillim, Luizi indiqte me për pikëmëri këshillat e Kiarës për të bërë ose jo diçka. Së fundmi, këngëtari, duke e cësh bezdisur dhe po ja numëron një për një moderatores, teksa Kiara ka bërë një reagim kur Luizi është afruar tek shtrati saj, ai më pas ka shpërthyer duke i thënë: "Të shohim si është mos të viju unë më nga pas. Do mërzitem," i ka thënë Kiara me shaka. Sigurisht që çifti është mjaft i dashur dhe i komentuar, ato sigurisht i japin shumë dashuri dhe pozitivitet për të gjithë banorët e shtëpisë, por dhe për publikun jashtë.